Për shëndetje, sot po përgatis edhe një recetë tjetër tepër të mirë, si i ruajmë specat për dimër. Kush ka speca shumë, mundet me përgatit këtë recetë, por edhe ata që duan të provojmë, pse jo, pra ti bleni edhe ta përgatisni recetën. Specat, si që po e shikoni, i kemi pastru mirë, tash ja vlargojmë bishtat edhe farat. Pra specave largojmë bishtat edhe farat. Specat nuk i pjekim, por do t'i përgatisim kështu pa pjek. Të njëjtën recetë mundeni me përgatit edhe me specat të pjekur, nëse doni. Tash specat po i ndajmë në pjesë më të holla e pastaj edhe në pjesë më të vogla. Tash i ndajmë edhe në pjesë më të vogla, sepse më lehtë do ta përgatisim recetën. Kështu do të veproj me krejt specat që i kam këtu. Edhe pasi që të përfundojmë sasinë e specave që e kemi këtu, atëherë vazhdojmë edhe specat i hedhim në një tenxhere pak më të thellë. Të gjitha pra specat i hedhim në tenxhere e pastaj vazhdojmë me procedurën e përgatitjes. Kjo recetë përgatitet shumë shpejt, shumë lehtë dhe bëhet shumë e mirë. Tash do të hedhim kripën gjithmonë duke e provu. Në fillim unë po i hedh vetëm pak e pastaj do të ti provoj sa do të ketë nevoj krep, aq edhe do të shtojmë, pra si pas shijes suaj. Shtojmë edhe vaj, mjaftueshëm vaj, pasi që pikërisht vaj është ajo që do t'i mbaj specat të qëndrojnë pra të freskta. I vendosim në shporet edhe kështu i kavërdisim, pra i fërgojmë në temperaturë mesatare ose në temperaturë të shpejt. Nëse i fërgoni në temperaturë të shpejt, duhet i qëndroni pra afër, që mos t'ju ngjiten edhe mos t'ju digjen. Specat i kemi gati, janë fërgu mjaftueshëm edhe tash i largojmë nga zjarri. Vazhdojmë edhe i mbushim kavanozat. Pra specat do i hedhim në për kavanoz. Unë po përdori këto kavanozat e vegjel pasi që janë më praktike, shumë shpejt pra mund t'i hargjoni edhe kështu nuk do ju mbetet pra sasia e specave pastaj me ju prish nëse nuk i përdorni për një kohë të shpejt. Pra ndaj në kavanozat të vegjel edhe atë sa do të keni nevojë. Gjithmonë pas hapjes do t'i mbani në frigorifer, pasi që do t'ju prishen. Por tash ne po i konservojmë pra në për kavanoza edhe do t'i ruajmë për gjithë dimrit. Këto shijen që kanë që tash, pra pasi që i kemi fërgu, nuk do t'a humbin as pak. Ju shtojmë vaj, pra thash në fillim që vaj është shumë i rëndësishëm edhe duhet ju dale mbi. Në qovë se nuk ju del me vajnë që janë fërgu, ju shtojmë vaj, i mbyllim kapakët edhe tash i vlojmë kavanozat në tenxhere, kështu i la pra që të vlojnë për 5 deri në 10 minuta parafërsisht, pra në temperaturë mesatare e pastaj pasi që të vlojnë do t'i largojmë pra nga zjarri, i largojmë nga tenxheria, gjithmonë edhe një herë kapakët do i shtrëngojmë e pastaj do t'i mbulojmë. Të mbuluara do t'i la të qëndrojnë pra deri sa të ftohen vetë edhe kështu kryohet vakumi. Pasta i kontrolloni a janë vakumu ose jo, nëse janë vakumu i mbani në një vend të ftohtë edhe këto ju qëndrojnë gjatë gjithë dimri deri në një vit. Të nesërmen do t'i kontrolloni pa tjetër a janë vakumu ose jo, nëse nuk vakumohen, këto speca do t'ju prishen edhe do t'bohen si kurse kur keni përgatitur shi. Nëse janë vakumuar mirë, nuk do t'prishen edhe do të qëndrojnë deri në një vit. Kështu i keni të gatshme për t'i përgatitur pastaj në dimër kur të doni ose kur s'keni kohë me përgatit diçka. Kjo ishte e gjitha me recetat të reja, mirëmbëjtje.